kalojmë dhe të simptomat e tjera fizike që ndjen një individ i cili e pra, ka këto probleme. Kaluam edhe nga kjo, atëhere, për shembull, ai mund të ri dhe zemra ndihet normalisht. Fillon të eci, ope shtrëngon diçka. Po. Pra, kemi filluar një kardiomiopati. Po. Por zemra të jep shenjat, për shembull, në fillim disa shpime në pjesën e gjoksit nga krahu i majt. Mandej pastaj vazhdojnë këto shpimet, nëse ne ecim, ato janë më të forta, më prekse, më të rënda. E po të tregojmë i përsërit pa kujdesshëm, këto janë këmbana, pra sinjale, kështu që na vijnë, që shiko, kujdes me zemrën. Atëre, dhimbja nga para, hera herës, do të na kaloj në pjesën midis shpatullave, por më tepër nga ana e majt, e nëse do të themi si nivel vertebrash, ne mund të zbresim nga vertebra e 3-4 deri 8-9. Pra, një shumë njerëz këtë ngatërrojnë, janë ftohur ose kam një dhimbje që është në mënyrë nga kondicioneri, gjithçka vjen rrotull zemrës. Mandej, nëse përsëri do të tregojmë të pakujdesshëm, atëherë mpirja, dhimbja, shtrëngimi krahorit, dhimbja mbrapa do të më shoqërohet me një mpirje të krahut dhe hera herës pjesa e pëllëmbës së dorës lë një si njollë të bardhë. Më duket se tashti kjo njolla e bardhë është ajo drita e kuqe, ai sinjali që thot është momenti të kontrollosh zemrën. Kontrollo zemrën dhe shko tek mjeku përkatës. Mpirjet, mizat që krijohen nëpër duar këmbë. Duket sikur njerëzit për shembull flen nga e majta dhe ju mpihet dora, ju bëhet miza ose edhe këmba. Më duket thot se e kam zënë keq dorën natën dhe më shmpir. Jo. Zemra po të jep sinjale përsëri. Largohu nga dieta ushqimore që je deri më sot. Merr trajtimin e duhur, merr ushqimin e duhur, riktheje zemrën në kushtet. Pra, kthe orën mbrapsht. Nuk mund të ndodhë asnjëherë kundërta që mund të jetë mpirë edhe nga pozicioni ai gjumi drekës për shkakun na e ka mpirë krahun na krijon miza. Po, ajo është domosdoshmërisht. Jo, ajo është tipike që neve kemi zënë dorën, me të vërtet, kemi shtypur atë arterien dhe ndodh kjo gjë. Por në moment që neve e lirojmë dorën, ai mizërimi fillon e ikën dhe dora fillon të lëvizë. Por ne kjo është një tregues tjetër. Ai e mban dorën kështu dhe as ndjen fare. Qartë. S'ka lëvizshmëri ose ai tenton ta hedhë këmbën, është si thua, mpirje, po drejt një paralize. E kuptova. Ku mbet funksioni, nuk lëviz më, më rrije ftohtë, sepse nuk vjen gjak, nuk qarkullon gjaku. A në lidhje krahu i majt i djathtë, në lidhje me përcaktimin e sakt? Jo, nuk ka lidhje. Mund të blokohet ky krah, ky degëzim i arterjes që sjell gjak në krahun e djathtë, po mund të blokohet edhe ky. Majti. Po mund të blokohet për shembull ai gjak që çon poshtë për shembull, gjak në njërën këmbë të majtën ose të djathtën. Mpirja e tyre, pra mizërimi, si të thuash. Mizërimi, mpirja dhe ulja e sensit motorik lëvizës duhet që na çon tek problemet e zemrës. Tek zemra duhet vajtur tek një kardiolog, duhet bërë analizat dhe pavarësisht nëse mjeku do të më thotë ose jo me çfarë ushqehesh, cilat produkte të bëjnë mirë e kështu me radhë, njeriu duhet të orientohet vetë drejt botës bimore. Qartë. Kjo ngjyra e buzëve, ngjyra mavi që marrin buzët, ka lidhje me zemrën, doktor? Ka shumë, është vetëm drejt për drejti problemi zemrës. Vetëm ku kemi ftohët apo edhe në gjendje normale ngjyroset? Kur është ftohët, kuptohet, ngushtohen këto enët e qarkullimit të gjakut, këto degëzimet arteriole, ngushtohen, fillon që gjaku këtu të vi e të ngeci dhe nuk kthehet nga ato venulat, pra nuk kemi një funksionim të mirë të enëve të gjakut. Është pra një defekt i zemrës. Por nëse në rastin e parë për shembull do të kishim një mpirje të buzës, po, nuk duhet na vëj mendja për keq. Mundet ta kemi kafshuar ose kështu dhe mund të jetë nervore. Ndërsa po ndej një buzë e zezë, pa diskutim që problemi është tek kardiologji. Atëherë, të bëjmë një përmbledhje të simptomave, sepse këto janë shumë të rëndësishme për të përcaktuar dhe për të mos i neglizhuar faktikisht, dhe të drejtojmë tek mjeku për të trajtuar problemet që në shkakton
zemra, kemi simptomat vështirësi në frymarrje, dhimbje gjoksi si kundur e përmendën, apo dhimbje shpine midis shpatullave, edhe vështirësi në ecje, lodhje vazhdueshme, një lodhje e pazakont, nxirje e buzës, shtrëngim në krahror, mpirje apo zbardhje në pëllëmbën e dorës së majt, pandjeshmëri e duarve dhe këmbëve, maramëndje, nauza, humbje, oreksit. Të gjitha bashkë, ose një pjesë e konsiderueshme e tyre, pa tjetër duhet na çojë të na orientojë që trupi ynë ka probleme me zemrën, pra sistemi ynë kardiovaskular. Le t'i marim për shembull këto tregues që neve i paraqitëm. Domosdoshmërisht sa prej tyre duhet të kemi që nëse këto fillojnë, u shfaqen, e lirojnë trupin, por harrin një pikë që për shkallëzimin e tyre vjen rritje një, kalojnë më shumë se 2 orë, atëherë nuk jemi më tek ato smundjet e para. Pra, ka ikur arterioskleroza, po mi jep një smundje tjetër dhe ne duhet të ruhemi, sepse mund të jemi në atë rrugën drejt një infarkti të miokardit, që do të thotë, përparimi i smundjeve, po bën këtë gjë, zemra në vetë vete, që ka enët e qarkullimit të gjakut, pra ka një sistem të vetin, ajo që ushqen me oksigjen, ushqen muskujt e saj, se e tërë zemra në vetë vete është muskuj, janë fije muskulore dhe dhomza. Muskuli parë që kryohet, kur vjen një jetë. Dhe kjo tashin nuk ka marë sasin e oksigjenit të mjaftueshëm, nuk ka marë gjakun dhe mikroelementët ushqyes, atëhere këto dhomza, muskujt e tyre fillojnë t'i ngjeshin. Fillon gjaku që të mpikset aty, dhe jemi drejt një infarkti. Kjo mund të na zgjasë 2 deri në 3 orë. Atëherë shenjat e infarktit cilat janë? Një person ku shkon drejt një shtrëngimi krahror, është një ndezje krahrorit, kemi një vështirësi në frymarrje, po patëm këto le gjithçka dhe shkon tek mjeku. Ose më e mira është kjo, njofto ambulancën, të vi të marri, më mirë që ndrosh trirë dhe mos krye asnjë lëvizje. Je drejt një infarkti, matet edhe tensioni, vihet ndonjë medikament në qovë se ky përdorë këshu, ose mund të konsumojmë pak hudër, në kushte shpije, një ose 2 gota limoni. Munde që të shtojmë edhe pak në energjik, sepse ne vileduam ato përshkauzimet, po, dërsa të vi, hudra, limoni dhe në energjiku, na bëjnë që tensionit filloj që të normalizohet, këto ente qarkullimit gjakut që ushqejnë zemrën në vetë vete, të pësojnë një farë zgjerimi dhe merë zemra ushqim dhe i shpëtojmë këti infarktin.